Miq të Top News, mirë dita, unë jam Gjoj Malcia dhe ky është programi Breaking. Do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me ngjarjet më kryesore. Do ta nisim si zakonisht me politikën. Jemi në fakt në pritje të një deklarate për mediat, të një komunikimi me gazetarët nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Berisha. Ndërkohë jemi një ditë pas zhvillimeve në parlament, ku duket se Partia Demokratike përshkallëzoi qendresën e saj në opozitë, duke djegur edhe karriget e deputetëve. Ndërkohë, do të lidhemi me kolegun Bekim Bici për të diskutuar më gjërësisht mbi këto zhvillime, teksa presim edhe nisjen e konferencës për mediat. Bekim, përshëndes, ka patur goxha reagimet. Çfarë pritet të ndodhë nga këtë etudje? Në fakt, pritet që tashmë e gjithë opozita, të paktën për sa i përket federatës opozitare, të bashkohet me atë që është thirrur për të mbajtur të hënën me datën 7 tetor në protestën e parë kombëtare që vjen pas asaj çfarë pam ditën e djeshme në parlamentin e Shqipërisë. Duket që aksioni opozitar, pra mosbindja civile e paralajmëruar prej kohësh nga zoti Berisha, vetëm sa është afruar për shkak të vendimit të marrë nga gjykata apelit, e cila dënoi me një vit burg deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin Saljani, për kallëzim të rrem. Si duket, e gjithë kjo e ka agravuar situatën midis opozitarëve, të cilët, ashtu si që thate dhe ju, ditën e djeshme morën hapin e parë drejt mosbindjes civile, i cili së pari ishte bojkoti i komisioneve parlamentare, i të gjitha këtyre komisioneve, bojkoti cili ka vijuar edhe ditën e sotme, përjashtuar komisionit të integrimit në cilin mori pjesë zonja Tabaku dhe deputeti Edi Paloka, të cilët pas qëndrimit të tyre politik, edhe ata bojkotuan këtë komision. Pikërisht nisur nga kjo që tham, si duket kjo ka qenë edhe piknisja e parë mosbindjes civile për të kulmuar me ato pamje që pam ditën e djeshme në parlamentin e Shqipërisë, ku pas debateve me tone të ashpra në ambient të brendshme të sallës seancave plenare, ku nuk munguan as edhe hedhja e sendeve të forta në drejtim të kabinetit qeveritar dhe krye parlamentares zonjës Elisa Spiropali, dhe djegja më pas e karrikeve në ambient të jashme të kuvendit, ishte hapi tjetër pra i kësaj mosbindje civile. Tashmë të gjithë opozitarët, pjesë e federatës opozitare që është themeluar më herët, nëse mund të konsiderohet apo ngritur më herët me nism të partive aleate, të Partisë Republikane, Partisë Bashkimit për Drejtat e Njeriut, apo Partia Agrare Ambientaliste, me nism të tyre tashmë sërish janë bashkuar ditën e sotme në mbledhjen e radhës, ku kanë vendosur, le themi, dhe po vijon ende një mbledhje e cila vijon ende, që për të bashkuar dhe për të vijuar më tej me aksionin opozitar, me ato të mosbindjet civile. Fakt edhe ditën e djeshme ne pam që deputetët e këtyre forcave opozitare që janë në parlament, po ashtu ishin bashkuar këtij aksioni në parlament duke hedhur karriket e tyre dhe i thyer në pjesën e jashtme të kuvendit të Shqipërisë dhe duke u bërë bashkë në aksionin opozitar. Tashmë mbetet për të parë cili do të jetë skenari që Partia Demokratike dhe aleatët e saj në opozit të federatës opozitare, por edhe ato aleatë të cilët kanë zgjedhur që të mos jenë pjesë të paktën deri në këtë moment e zyrtarisht në këtë të ashtu quajtur në federatë opozitare, por që vijojnë të jenë në opozit, të cili do të jetë skenari që do të përdorin ditën e hënë me datë 7 tetor në ato protestë të parë kombëtare, e cila do të ndiqet po ashtu edhe me aksionin kombëtar të bllokimit të gjitha institucioneve, rrugëve, pikave lidhëse, nyjeve kyçe të segmenteve rrugore në vendin tonë, apo edhe institucioneve të rëndësisë veçantë, siç është porti apo aeroporti. Mbetet për të parë se si do të shkojnë këto aksione, të cilat do të jenë hapat e parë, pasi bllokimi i aeroportit do të ishte ndoshta një nga pikat apo një hapat më të ashpër të opozitës, pasi është, siç e thash, një objekt apo një vend i rëndësisë së veçantë, institucion i rëndësisë së veçantë, pasi nga aty nisën të gjithë fluturimet VIP apo jo, po ashtu të udhëtarëve të ndryshëm, por edhe le të themi institucioneve apo delegacioneve të tjera që nisën nga aeroportin ndërkombëtar i Rinasit.
Këto janë ato çfarë deri në këto momente dihen, ndërkohë që vijon debati apo diskutimet në ambientet e brendshme të selisë së Partisë Demokratike midis gjithë aleatëve që ishin të pranishëm ditën e sotme në mbledhjen e radhës së federatës opozitare. Vlen theksohet që ka rënë në sy të paktën mungesa personale e zotit Fatmir Mediu, por pasi kemi arritur të komunikojmë me zyren e shtypit të zotit Mediu, është dërguar një përfaqësues nga Partia Republikane, ndërkohë zoti Mediu për arsye të tij personale, familjare, nuk e kishte të mundur që të ishte pjesë e kësaj tryeze dhe është shprehur që ai dhe partia e tij republikane do të vijojnë të jetë në krah të Partisë Demokratike apo opozitës në çdo sipërmarrje apo ndërmarrje që do të marrin apo veprim aksion që do të ndërmarrin kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Këto janë paktën ato çfarë ka ndodhur deri më tani, ndërkohë që nga momenti në moment pritet që të ketë edhe një konferencë të ish-kryeministrit Sali Berisha për mediet, nga ku do të mund të kemi mundësinë edhe të pyesim për sa i përket edhe një qëndrimi që do ta konsideroja si të dyfytyrshëm apo dyfishëm me dy standarde të Partisë Demokratike, pasi nga njëra anë prej disa kohësh përfshi edhe ditën e djeshme janë shprehur kundër bojkotit apo djegjes së mandateve, ndërkohë që sot është dita e dytë që Partia Demokratike vijon të bojkotojë komisionet parlamentare. E qartë, Bekim, të falenderoj për raportimin.